A mendoni se aktorët ndërkombëtar po tregohen të butë me Serbinë edhe pas zgjedhjeve, pas Banjskës, ndërkohë që po I bëjnë presion Kosovës? A është kjo një strategji? Well, the international actors are pressuring both Serbia and Kosovo for different reasons. Po aktorët ndërkombëtar po I bëjnë presion edhe Serbisë dhe Kosovës për arsye të ndryshme. Ata kanë ushtruar trysnim mbi Kosovën edhe para Banjskës për shkak të mungesës së vullnetit në Prishtinë për të zbatuar marrëveshje të nënshkruara dhe veçanërisht për të formuar asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe për shkak të lëvizjeve të njanshme, të cilat realisht nuk do të thosha se çuan drejt një marrëdhënieje të përgjithësuar kompromisi ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, por nga ana tjetër edhe Serbia përballet ndoshta jo më sanksione të forta, por presione që vijnë nga Bashkimi Evropian, së pari për shkak të Banjskës dhe rolit të paqartë të qeverisë serbe në atë që ndodhi, dhe pastaj sigurisht për shkak të zgjedhjeve, për shkak të asaj që është shumë e dukshme, që ishte vjedhja e zgjedhjeve të 17 dhjetorit. Kështu që tani do të thoja se edhe Serbia dhe Kosova janë nën presion për arsye të ndryshme, dhe kjo nuk është në të vërtetë shenjë e mirë për procesin e normalizimit, sepse dukej se kishte një mungesë të vullnetit të mjaftueshme politik për ta çuar përpara këtë proces. Lack of genuine political will for moving this process forward, and the EU has not really shown so far to be. Dhe BE-ja deri më tani nuk është treguar vërtet mjaft efikase në përkthimin e këtij lloji presioni në ndryshim konkret të sjelljes nga palët mbi të cilat e ushtron atë. Dhe ky presion ndoshta do të jetë edhe më I dobët tani në muajt në vijim me zgjedhjet europiane, dhe pastaj sigurisht që ne kemi zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara më vonë gjatë vitit. Pra nuk janë plotësisht I bindur se gjithë ky presion do të jetë I frytshëm, të paktën kur bëhet fjalë për procesin e normalizimit, por siç do të thoja, destabiliteti në Kosovë po bëhet edhe më I madh në 2 muajt e fundit për shkak të disa vendimeve të Kosovës. Duke qenë se çështja e demokracisë në Serbi po bëhet gjithnjë më e paqëndrueshme për shkak të zgjedhjeve të përsëritura dhe zgjedhjeve të ardhshme lokale, kjo sigurisht që do të jetë një periudhë shumë e turbullt dhe nuk do ta përjashtoja se BE-ja në të vërtetë mund të përshpejtojë ritmin kur vjen puna për të ushtruar presion mbi të dy palët në këtë moment.